Konsumoni një lugë vaj ulliri esëll dhe evitoni këto probleme. Fama e tij është e mirënjohur ndër shekuj. Ullëtimet moderne konfirmojnë se vaji i ullirit është një përbërës që duhet të shtohet në dietën e përditshme. Një studim i fundit pohon se sa më shumë që të konsumoni vajin e ullirit në dietën tuaj, aq më shpejt do të mbrojeni nga sëmundjet kardiovaskulare, Alzheimeri dhe humbja e jetës në mënyrë të parakohshme. Një ndër vajrat vegjetal të ngrënshëm, ai ka përqindjen më të lartë të yndyrnave të pangoporat, të cilat reduktojnë kolesterolin e keq, LDL dhe rrisin HDL-n, pra kolesterolin e mirë. Për më tepër, ul presionin e gjakut dhe përmban komponent bimor që ofrojnë veti antiinflamatore dhe antioksiduese, si të thellësajt. Gjithashtu, ai është një produkt shumë i mirë për dietën e vegetarianëve pasi mund të shtojë përfitimet të yndyrnave omega-3, të cilat janë shumë të rëndësishme edhe për të rritur përmirësimin e shëndetit të përgjithshëm dhe mbi të gjitha të parandaluar komplikacionet e mundshme.